Dear Mr. Chairman Berisha, I nderuar zoti kryetar Berisha, të nderuar delegat, zonja dhe zotërinj. Në emër të Fondacionit Konrad Adenauer, ju uroj suksese në këtë kongres të partisë. Partia juaj, Partia Demokratike, ruan një vend të rëndësishëm në historinë e Shqipërisë moderne. Rënjët e saj në periudhën antikomuniste shërbejnë si baza e demokracisë dhe Shqipëria ka ecur mjaft përpara. Për shumë njerëz në Evropën perëndimore është e vështirë të përfytyrojnë se sa e vështirë ka qenë jeta juaj në sundimin komunist në këtë vend. Për 40 vjet në regjimin e Enver Hoxhës, Shqipëria ishte një prej vendeve më të mbyllura dhe më të shtypura në botë. Dhe jo vetëm në Evropë, por kudo në botë. Njerëzit nuk mund të udhëtonin. Feja ishte ndaluar. Më shumë se 30.000 persona gjendeshin në burgje. Dhjetra mijëra të tjerë përndiqeshin ose dërgoheshin në kampet e punës. Familjet ndëshkoheshin për atë që kishte bërë babai apo gjyshi. Nuk kishte hapësirë për mendim ndryshe, nuk kishte hapësirë për shtetin e së drejtës. Shteti ishte gjithçka. Që prej themelimit të saj, Partia Demokratike nën Sali Berishën ka mbështetur më tepër lirimin e të burgosurve politik, të përndjekurve dhe të gjitha ata të cilët vuajtën gjatë regjimit komunist. Nuk duhet harruar se Partia Demokratike ka luajtur një rol të rëndësishëm në integrimin evropian të Shqipërisë. Zoti Klan dhe zoti Bajer e përmendën këtë. Partia Demokratike, qeveria e Partisë Demokratike, bëri të mundur që Shqipëria të bënte kërkesën për antarësim në Bashkimin Evropian në vitin 2009. Kjo ishte historike dhe ishte një gur themeli rëndësishëm në rrugën e Shqipërisë drejt Evropës. Fondacioni Konrad Adenauer erdhi dhe mbështeti këtë rrugtim për shumë vjet. Ne kemi punuar së bashku në frymën e demokracisë, lirisë politike, shtetit të së drejtës dhe integrimit evropian. Dhe vazhdojmë të jemi të angazhuar ndaj këtyre vlerave dhe partneritetit me ju në të ardhmen. Në çdo demokraci është e rëndësishme një opozitë e fortë dhe opozita nuk duhet vetëm të kritikojë, por gjithashtu të ofrojë zgjidhje të ripërtërihet dhe të marrë përgjegjësi kur njerëzit vendosin besimin e tyre tek ajo. Dhe pikërisht për këtë janë diskutimet e sotme. Unë ju uroj diskutime të frytshme, vendime të mençura dhe çdo sukses në këtë kuvend të partisë dhe në të ardhmen e Shqipërisë. Faleminderit. Faleminderit zotit Kynca. Organizata IDC-CDI është një organizatë që bashkon parti politike. Organizata dhe shoqata si dhe individ, mendimi dhe sjellja e të cilëve bazohen në vlerat kristiane dhe të djathta dhe parimet e humanizmit, demokracisë dhe transparencës. Presidenti i IDC